këtë të premtë në drejtësia në Kosovë, banorët e cilit fshat nuk po i lejojnë vëllezërit e Sulejman Selimit të privatizojnë pronë. Sa para u shit një ari tokë e ndërmarjes Malishgan dhe cila është lidhja Blerzve me ish komandantin e UÇK-s? Pronën në Kalble mentor Selimi me Ahmet Hoxhën edhe Avni Hoxhën fillim. Cila dokumentet të fshatarve dyshohet se u zhdukën në dhomën e veçantë? Gjykata ka thonë s'ko. S'ko se ka hjek dikur. Nëse ka që avokati, nuk ka hjek dikur. Kush janë përgjegjësit dhe pse zhdukja e dokumentacionit nuk u hetua nga prokuroria? Edhe a ka paraqit rastin polici që ka hub një dokument? Jo. Pse? Shka t'jone, a ja den? Dhe në fund, dishtë një rubrikën policia. Drejtësia në Kosovë, zdo të premte nga ora 22:20 dhe repriza të hënën në mesditë.